Në Veriun e Mitrovicës do të mbahen zgjedhje të reja për kryetarin e kësaj komune me shumicë serbe. Ministria e Pushtetit Lokal në Kosovë vlersoi se zgjedhjet e reja janë të domosdoshme, me që kryetari i zgjedhur i komunës së Mitrovicës Veriore, Krsmir Pantic, dështoi të jap betimin para anëtarëve të kuvendit të komunës. Ndërkaq, Ministria vlerëson se të gjitha kuvendet e komunave veriore të Kosovës janë mbajtur në pajtim me ligjet dhe kushtetutën e vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Ministria e Pushtetit Lokal në Kosovë ka vendosur që në Veriun e Mitrovicës të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetarin e komunës, pas refuzimit të kryetarit të zgjedhur Krsimir Pantic të nënshkruaj deklaratën solemne të betimit. Në raportin e kësaj ministrie që i dorëzohet qeverisë së Kosovës, vlerësohet se konstituimi i komunave me shumicë serbe në Veriun e Kosovës është krijuar në pajtim me ligjet e saj, sikurse dhe marrja mandatit nga kryetarët e komunave të Leposavicit, Zubin Potokut e Zveçanit, por jo edhe Veriut të Mitrovicës. Në raportin e kësaj ministrie thotë se në seancën përurëse, kryetari i zgjedhur i komunës së Mitrovicës Veriore ka dështuar të jap betimin për anëtarëve të kuvendit komunal. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal do të ndërmarrë veprimet ligjore edhe do ta njoftojë presidentin e Kosovës për ndërmarrjen e veprimeve për shpallin e zgjedhjeve për kryetarët e kësaj komune, ashtu siç parashihet me ligjet e zbatueshme të Kosovës, thotë në njoftimin e kësaj ministrie. Pasti vlerësimi i zgjedhjeve duhet të shpallen nga presidenti i Kosovës, Atifete Yahyaga, dhe ato duhet të mbahen brenda 45 ditësh. Konstituimi u kryen në mbrëmjen e së shtunës dhe deputetët shqiptar i nënshkruan deklaratat në gjuhën shqipe dhe me simbole të Kosovës, ndërsa deputetët serb i nënshkruan deklaratat në gjuhën serbe dhe me simbole të Kosovës të mbuluara me letër ngjitse. Deklarata nuk u nënshkruan nga kryetari i zgjedhur Krsimir Pantic, i cili as nuk mori pjesë në mbledhjen përuruese, meqë siç tha, nuk mund të nënshtrojë ligjeve të Kosovës. Ai tha se deklaratat nuk ishin të panshme ndaj statusit politik të Kosovës. Mbledhjet përuruese në këtë komunë ishin planifikuar të mbashin që në dhjetor, por ato ushtyn për shkak të mospajtimeve rreth procesit të përurimit, përkatësisht dokumenteve të punës. Përfaqësuesit serb ngulin këmbë që kjo të bëjë pas simbolit të Kosovës, ndërsa Prishtina që kjo të bëjë në pajtim me ligjet e Kosovës, në bazë të cilave dhe ishte organizuar zgjedhjet në veri. Çështja madje u diskutua për ditët e tëra ndërmjet grupeve punuese të Kosovës dhe Serbisë për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Sipas marrëveshjes së arritur në ato bisedime, pritet që deri në muajin shkurt të krijohet asociacioni i komunave me shumicë serbe që do të gëzojnë një shkallë të gjerë autonomie, ndonse Prishtina zyrtare ngul këmb se ai nuk do të ketë pushtet ligjvënës dhe as ekzekutiv. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić tha sot se vazhdimi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pritet të ndodhë me 28 janar dhe këto bisedime, tha ai, janë thelbësore për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit të arritur ndërmjet tij dhe kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi. Për Zënin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.